pse 8 vjet pasi mori pushtetin, Edi Rama është në vend numro edhe me procesin e integrimit evropian të vendit. Sepse Edi Rama dhe integrimi evropian i vendit janë konflikt të hapur me njëri tjetrin. Integrim do të thotë transparencë dhe jo tendera sekret. Integrim do të thotë normalitet, njerëz normal, devotshëm, profesionist dhe jo kriminal, hajdut, në parlament dhe në qeveri. Integrimi evropian do të thotë drejtësi me duar të zgjidhura, që nuk i mbron, por i ndëshkon politikanët e lidhur me krimin dhe korrupsionin. Ndaj 25 prillit do të jetë edhe dita kur ekipi fitues do të pres nyjen gordiane që e mban Shqipërinë të lidhur duke larguar Edi Ramën. Në fakt kot u shmunduar. Jo vetëm për faktin që kriminalët janë ashiqare, siç e përmenda në listën e Durrësit, që hajdutët me damk dhe njerëzit e kapur duke bler vota nga Arben Ahmetaj, Damian Gjiknuri, dhe Olta Xhaçka, me shok, janë po kështu ashiqare. Por të gjithë e dim që dhe nëse do kishte pasur kurajon të sillte një listë cilësore, asgjë nuk do të ndryshoj pa larguar Edi Ramën. Vetëm largimi Edi Ramës i hap rrugë ndryshimit. Por sfida ndryshimit, beteja për ndryshimin nuk mbaron, por fillon aty. Me 25 prill largojmë Edi Ramën dhe fillojmë ndryshimin e vërtet për çdo shqiptar. Përmes një programi të vërtet, të hartuar nga më shumë se 500 specialist për 30 sektorë të ndryshëm, të shpalosur pjesërisht madje, se ka akoma pjesë të pashpalosura. Të diskutuar me gjitha grupet e interesit, me gjithë qytetarët. Dhe që do të vihet njëhet nga një ekip që përbëhet nga ekipi fitues i zgjedhjeve të 25 prillit, kandidatët tan me vlerat më të larta, njerëzore, qytetare, të spikasin me përgatitjen e tyre profesionale dhe me kontributin e tyre ndaj shoqërisë, dhe nga ekipi edhe më i madh i atyre që sot nuk janë listë, por që nesër do jenë pjesë e zbatimit të programi. Program ndryshimi për Shqipërinë dhe të gjithë shqiptarët. Nuk ka gjë që më jep më shumë energji ditë për ditë. Sesa kur barritse e atyre padurimi i cilëve për cilën ndryshimin e vërtet ka arritur në rekordet panjohura. Jo vetëm këto 15 vite, po gjatë gjithë 30 viteve të tranzicionit. Nuk ka privilegj dhe përgjegjësi më të madhe për mua sesa bashkë me ekipin ton fitues të 25 prillit ti prim kësaj aspirate për ndryshim. Dhe në funksion të angazhimi, në funksion të misionit për ndryshim, qëndron edhe angazhimi personal, që tashmë merë form edhe me ekipin ton fitues 25 prillit. Nëse nuk i mbajmë zotimet dhe angazhimet tona, unë nuk do të kërkoj një mandat tjetër. Sepse ky do të jetë morali i vërtet i raportit të politikës me qytetarët. Politik me fytyrë njerëzore. Kjo është lista jonë. Fytyra njerëzore e politikës. Fytyra njerëzore e politikës është hapi parë për të çliruar institucionet dhe kapura nga politika dhe për t'ia kthyer ato qytetarëve. Unë do t'ia kthej. Ne do t'ia kthejmë institucionet qytetarëve. Ne do t'ia kthejmë administratën qytetarëve. Ne do t'ia kthejmë shtetin qytetarëve. Ne do t'ia kthejmë ekonominë dhe resurset shqiptarëve. Kur nuk e kam vënë dyshim, sepse betejë nuk filloi as para një muaji, as para një viti. Se Partia Demokratike ka gjithë forcën dhe energjinë dhe kapacitetet për të marrë përsipër barrën e ndryshimit. Po sot, pas shpalljes listës tonë, jam më i bindur se kur, se bashkë me gjithë shqiptarët që do të fitojnë me 25 prill, ne do të bëjmë ndryshimin realitet për familjet e tyre, për fëmijët e tyre dhe për gjithë bashkombasit tanë, emigrantët, të cilët fatkeqësisht kësa radhe për shkak të kulisave të pushtetit u privuan nga vota, por që unë dua ta përsëris zotimin tim
me reformën e vërtet elektorale pas procesit 25 prillit, do të jenë pjesë e familjes tonë edhe në vendimarrjet politike. Bashk do të sjellim ndryshimin për Shqipërinë, ndryshimin që duan shqiptarët, ndryshimin që na duhet për t'ja dalë të zhbëjmë dështimet e këtyre 8 viteve. Ndaj, dua t'ju uroj të gjithë kandidatëve të Partisë Demokratike, të Aleancës për Ndryshim dhe Aleancës tonë Lëvizjes Socialiste për Integrim, një fushat të mbarë, derë më derë, me vëllezërit dhe motrat tona anë mban. Me gjithë qytetarët, pa dallim. Me gjithë ata që kërkojnë ndryshimin që janë sot shumica absolute e shqiptarëve, për të bërë realitet aspiratën dhe shpresën e një Shqipërie që i takon çdo shqiptari, të një Shqipërie të çliruar nga pengmarrja, dështimet dhe mashtrimet 8 vjeçare të Edi Ramës.